Rama kërkon angazhim maksimal nga ministrat për të çelur negociatat, të rilindin policin, gati të nisë operacion kombëtar kundër rrjeteve të krimit. Pas tragjedisë ku humbën jetën 3 persona, shkëmbit të tjerë rrezikojnë të shkëputen në Torovic, banorët kërkojnë ndihmë, jetojnë me rrezikun mbi kokë. Ekspertët e huaj të sigurisë japin alarmin, Shqipëria e kërcënuar nga krimi kibernetik për shkak të mungesës së ligjeve, rrezik për qytetarët e institucionet. Atentat mafioz në një klub nate në Athinë, ekzekutohet pronari shqiptar i lokalit, 3 të plagosur, policia heton në pistën e larjes së estapeve mes bandave. Plani detajuar masash për sfidën Shqipëri-Itali në Loro Boriçi, policia antiterrori e shërbimi informativ në gatishmëri, kontrolle të rrepta në pikat kufitare. Mirëmbrëma shikues të nderuar, janë këto lajmet e orës 19 këtu në Vizion Plus. Kryeministri Edi Rama ka kërkuar angazhim maksimal nga gjithë skuadra e qeverisëse me qëllim që brenda vitit të ardhshëm të hapen negociatat. Duke folur për prioritetet e 100 ditëve të para, Rama tha se shumë shpejt do të nisë operacioni kombëtar ndaj grupeve të krimit të organizuar. Pasi prezentoi zëvendës ministrat në Asamblenë e Partisë Socialiste, Edi Rama ka mbledhur skuadrën qeverisëse për të caktuar objektivat e 100 ditëve të para të mandatit të dytë. Kreu i qeverisë kërkoi angazhim maksimal për çeljen e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian. Duhet punojmë që të gjithë që vetëm të çelim negociatat për antarësim vitin e ardhshëm, duke marrë një sinjal qartë pozitiv nga Këshilli Evropian në këto 100 ditë para, por dhe që të jemi gati për negociatat, që janë një proces tejet i ndërlikuar, me rrjetin e njerëzve në çdo ministri dhe me një sistem pune të mirë organizuar dhe gjithë përfshirës nga niveli i ministrave. Kryeministri paralajmëroi një operacion kombëtar kundër rrjeteve të krimit të organizuar, ndërsa theksoi domosdoshmërinë e pastrimit të policisë nga elementët e inkriminuar. Do të iniciojmë me këto 100 ditë dhe fazën e dytë, atë më sfiduese në luftën me krimin dhe për rindërtimin e policisë shtetit, pas rilindjes policisë shtetit dhe shfarosjes së kanabisit si një fenomen epidemik. Duhet zhvillojmë me të njëjtin sukses operacionin kombëtar kundër rrjeteve kriminale dhe pastrimin e plotë të rradhët policisë nga elementët e inkriminuar, të korruptuar apo të paaft përmes vettingut në policinë e shtetit. Një prioritet tjetër që kryeministri u kujdesta nënvizonte ishte edhe drejtësia. Drejtësia e re kërkon një ministri drejtësie me vizion 3, aftësi të reja, energji 3, për cilat skuadra e këtij dikasteri i ka besoj atributet e duhura. Kjo ministri duhet të jetë mbështetëse konstante e reformës në drejtësi, si dhe aksesit qytetarëve në shërbimet që kontrollohen prej saj. Garante e cilësisë legjislacionit të këtyre 4 viteve të ardhshme, si dhe transformimit sistemit të hipotezave të burgjeve nga gropa të zeza të një llumi të trashëguar në sistemet sigurta funksionale për qytetarët dhe për shtetin. Në mbyllje të komunikimit javor, Rama u kujtoi ministrave se aleati i vetëm i qeverisë në këtë mandat të dytë është populli. Pas tragjedisë të rëndë në Torovic që shënoi 3 viktima, specialistët japin alarmin se shkëmbit të tjerë rrezikojnë të shkëputen. Ata kërkojnë marrjen e masave urgjente në mënyrë që të mos ketë viktima të tjera. Ndërkohë banorët e fshatit ku ndodhi ngjarja shprehen mjaft të frikësuar dhe thonë se në çdo rast janë të kërcënuar. Një ditë pas ngjarjes tragjike në Torovic të Lezhës, duket se gjithçka është e frikësuar në këtë zonë prej mijëra banorësh. Aleksi ka shtëpinë vetëm pak metra larg gurit që ka rënë ditën e djeshme. Ai thotë se gjithë familja e tij gjatë natës së shkuar kanë denjurzuar nga frika që gurët e tjerë mund të shkëputen. Realiteti bëhet edhe më i frikshëm ku drejtues të prefekturës dhe specialistë gjeologjisë thonë se gurët e tjerë mund të shemben nëse nuk ndërhyhet konkretisht. Aleksi është një i ri që vdekja i kaloi para syve të shtunën në Torovic të Lezhës, pasi ishte vetëm 20 metra larg makinës që u shtyp nga masivi 30 tonësh e që i mori jetën 3 të rinjve mes tyre dhe një vajze 7 zënë. Shtëpia e tij është fare pranë vendit ku ndodhi tragjedia dhe i tregon tmerrin që po përjeton e gjithë familja. Kam qenë maksimum 20 metra larg makinës, kam gjuhë i zhurmë
Edhe vetëm kur jam këtu mbrapa kam pa makinën, edhe kam pa i gurt mall që ka në parcel. E ma afro makinës vetëm kam pa tym, edhe njerëzit e shtypun. Kam frikë me flet më me familjen time. S'kena frikë, na jena 8 pjesëtar. Ku me jetu më shtëpi ashtu? As shteta si zonë, s'vjen kush më na pa, që si rruga. Çfarë bë? Të tjerë banor thonë se nuk mund të rinë në shtëpitë e tyre nga frika e shkëputjes së shkëmbimeve. Mund t'i binë edhe shtëpisaj, mund të shemin edhe shtëpijat. Por situata është akoma më alarmante, ku masiv të tërë shkëmbor janë evidentuar nga ekspertë gjeologjisë dhe të prefekturës së Lezhës, të cilët mund të rrezikojnë jetën e banorëve dhe të kalimtarëve nga çasti në çast. Ne do të bëjmë një ekzaminim të gjithë kësaj pjese se është shumë problematike. Sipër kësaj shtëpisë këtu janë 2 gur shumë problematik, 2 masiv, që nga momenti në moment mund të pritet që të rrezikojnë familje. 80% gjanat ndodhin përveç se rruga është tan cop. Shoferët shkojnë të zgjidhin rrugën. Aksident mund ndodhin çdo sekond. Po tash determinisht është shumë se karamaj shkojnë në shkollë, në rrugë është në poshtë përpjet, dikush lëviz, dikush shkon, dikush vjen. Moment, jemi friksuar. Nga ana tjetër, prefektura dhe Instituti i Gjeologjisë kanë ngritur grupe pune për të evidentuar rreziqet. Specialistët japin alarmin dhe kërkojnë marrjen e masave të menjëhershme, pasi gurët janë drejt shkëputjes. Rrezikshmëria është e dukshme në tërë këtë gjatësi, duke filluar nga Balldareni e deri në bisht e jugës. 2 vëllezër dhe bashkëshortja shtatzënë e njërit prej tyre humbën jetën në mënyrë tragjike pas ditën e së shtunës, kur masivi shkëmbor mbi makinën me të cilën po udhëtonin pranë Torovicës në Lezhë. Valentini Edmonti dhe bashkëshortja e tij, 21 vjeçare Alda Zefi nga fshati Rabosht, ishin nisur drejt Torovicës kur ndodhi ngjarja e rëndë. Një aksident i rënd ndodhi mëngjesin e së dielës kur autobusi linjës Kamës-Tiranë goditi një kalimtare. Gruaja mbeti e vdekur në vend, ndërsa policia shoqëroi drejtuesin e mjetit. Një e moshuar humbi jetën pasi u aksidentua nga një autobus në vendin e njohur si ura e institutit në Kamës. Aksidenti ndodhi rreth orës 8:30 minuta të mëngjesit të kësaj të diele, ndërsa policia u njoftua nga një telefonat në numrin e emergjencave. Pas mbritjes në vendin e ngjarjes, policia bëri me dije se autobusi i linjës Kamës-Tiranë aksidentoi për vdekje kalimtaren. E moshuara kishte tentuar të kalonte nga njëri kraj rrugës në tjetrin kur u godit. Drejtuesi i autobusit u shoqërua në ambientet e policisë për të marrë në pyetje, ndërsa mësohet se shkaki i aksidentit u bë prerja e rrugës nga e moshuara. Ekspertët e krimeve kibernetike ngren shqetësimin e mungesës të ligjeve në këtë fushë. Patrick O'Keefe thot për Vizion Plus se Shqipëria është mjaft e rrezikuar. Të kërcënuar janë jo vetëm njerëzit, por edhe sektor të rëndësishëm siç është turizmi. Në një kohë që Shqipëria përballet me krime nga më të ndryshme kibernetike, ekspertët thonë se kuadri ligjor që përfshin këtë fushë është shumë i vjetër. Në një intervistë për Vizion Plus, eksperti i lartë ndërkombëtar për sigurinë kibernetike Patrick O'Keefe thotë se në Shqipëri të dhënat personale dhe informacionet e klasifikuara janë në rrezik, dhe kjo për të vetmen arsye se në vendin tonë nuk ka njerëz të cilët mund të identifikojnë këtë lloj shkeljesh. 12 years is a long time, especially in the IT sector. Kuadri ligjor në Shqipëri për sa i përket krimit kibernetik është shumë i vjetër. 12 vite është një kohë shumë e gjatë, sidomos në sektorin e IT-s. Edhe nëse do të kishet një ligj më të adoptuar në fushën e krimeve kibernetike, si për shembull 5 ose 2 vite, atëherë do të ishin të mbrojtur në këtë fushë. Por kjo nuk është e vetmja gjë që ju duhet. Duhen njerëz të cilët të ushtrojnë këto të drejta. Ashtu si njerëzit në rrugë mbrohen nga policia duke mos lejuar kriminalet. Çfarë mund t'i bëni në hapësirën e webit? Edhe aty duhen njerëz të monitorojnë krimet që mund të bëhen. Si mundet që një oficer policie i mësuar me skenat klasike të krimit të mësohet me këtë lloj të ri krimi, sidomos në sektorin e IT-s? Kjo është një betejë. Eksperti O'Keefe shprehet se krimet kompjuterike përveç se dëmtojnë njerëzit, ato mund të kthehen në rrezik dhe për turizmin, ndërsa institucionet duhet të rishojnë kuadrin ligjor para se të jetë vonë. I strongly recommend to Sigurisht që ky lloj krimi është një kërcënim jo vetëm për njerëzit e thjeshtë, por edhe për turizmin, e duke u zhvilluar më shumë kthehet në një krim i cili duhet të ndalohet më parë, pasi mund të jetë shumë vonë. Unë rekomandoj që Shqipëria të hap letrat dhe në këtë rast e kam fjalën për ligjin. Ndonse kornizat ligjore ndryshon nga shteti në shtet, duhet të bëni kujdes me të dhënat personale, pasi ato bien pre e krimit kibernetik. Standardet europiane kanë një bazë të gjerë ligjore, ndaj ato duhen parë dhe adoptuar në sistemin tuaj ligjor.
Në 2 operacione të ndryshme, policia e Tiranës prangosi mbi 10 vajza të cilat sipas autoriteteve ushtronin prostitucion online. Në të 2 rastet gjykata liroi shumicën prej tyre, pasi për këtë lloj krimi mungon baza ligjore. Pronari shqiptar i një klubi natë është ekzekutuar në Athinë në një atentat ku mbetën të plagosur edhe 3 persona të tjerë. Policia bën me dije se ka dyshime që vrasësit të jenë bashkëdhetar të viktimës pasi ata i kishin folur në gjuhën shqipe. Hetimet janë përqendruar në pistën e larjes së hestapeve. Një atentat mafioz ka ndodhur rreth orës 04 të mëngjesit të së dielës në Lajme, Glifadha të Athinës, ku një shqiptar ka mbetur i vdekur dhe një tjetër është plagosur dhe ndodhet në gjendje kritike për jetën. Gjithashtu janë plagosur edhe 2 shtetas grek. 37 vjeçari që ishte dhe bashkëpronari i lokalit ku ndodhi ngjarja, ka marrë plagë të rënda në krahëror dhe si pasojë ka ndruar jetë gjatë dërgimit në spital. Një dëshmitar u tha agjentëve se autorët u kishin folur viktimës dhe të plagosurve në shqip dhe më pas njëri prej tyre nxorri armën dhe qelloi kundër grupit të 4 personave që ndodheshin në të njëjtën tavolinë. Identiteti i viktimës nuk është bërë ende i ditur. Të plagosurit u dërguan në spital ku ndodhen nën kujdesin e mjekëve. Prej panikut të krijuar, 2 atentatorët mundën të largohen nga zona me ndihmën e bashkëpunëtorëve të tyre që i prisnin jashtë klubit të natës. Policia greke po jeton në pistën e larjes së sapeve mes bandave mafioze që operojnë në kryeqytetin grek. Gjithashtu po analizohen filmimet nga kamerat e sigurisë me shpresën se do të mund të hetë më shumë dritë mbi ngjarjen. Popullsia e Shqipërisë po plaket, numri lindjeve është ulur me 15% krahasuar me vitin e kaluar, shkak e migrimit të rive, varfëria dhe pasiguria për punë. Policia e shtetit është në gatishmëri për ndeshjen e së hënës mes Shqipërisë dhe Italisë që do të luhet në Shkodër. Në njoftimin e shpërndar për mediat bëhet me dije se në kuadër të masave për parandalimin e akteve terroriste janë analizuar të dhënat e informacionet për të bërë të mundur evidentimin e individëve ose grupeve ekstremiste të dhunshme dhe me tendenca të mprekta kriminale terroriste që mund të cënojnë rënd, rendin dhe sigurinë publike para, gjatë dhe pas përfundimit të aktivitetit. Policia e shtetit po monitoron edhe faqet në rrjetet sociale për identifikimin e individëve dhe grupeve që bëjnë thirrje për nxitjen e fenomenit të ekstremizmit. Policia u kujton tifozëve se duhet të kenë me vete biletën dhe letër njoftimin dhe se nuk do të lejohet asnjë person të hyjë në stadium me fishek zjarre, flakadan, sende të forta dhe metalike. Qendra historike e Vlorës do të transformohet krejtësisht. Kryeministri Rama ka përdëtitur se në projektin e investimit përfshihen ndërhyrjet në shtëpinë e Marigost, në stelinë e qeverisë të Ismail Qemalit, si edhe në disa ndërtesa të tjera të rëndësishme. 11 milion euro do të investohen për të transformuar qendrën e qytetit të Vlorës. Në bashkëpunim me Fondin Shqiptar-Amerikan të Zhvillimit, qeveria synon që të japë një shtys zhvillimit të këtij qyteti, duke ndërhyrë pikërisht në atë zonë që mbart vlera të shumta historike. Do të materializohet edhe në restaurimin e thellë të shtëpisë Marigos, ku që ndis flamuri kombëtar dhe që sot është në një gjendje të mjerueshme, xhamisë tabakëve, rrugës së Ebrejve, sheshit Sahatit. Përpara bashkisë do të krijohet një shesh i konstruueshëm. Shtëpia e qeverisë, e cila sot ka mbetur vetëm skelet mure shtjashme, do të ringrihet gjithashtu duke ruajtur arkitekturën ekzistuese. Në vitet 40, pjesë e grupit që hartoi planin urbanistik të Vlorës ishte edhe arkitekti i njohur italian Gerardo Bosio. Dhe sot projekti i Bosios është thuajse inekzistent për shkak të kryesisht 2 faktorëve kryesor, fabrikave të pas luftës dhe ndërtimeve pa plan dhe pas një vetë përmbajtje të pas 90-s dhe në vazhdim. Megjithatë, qyteti ka arritur me shumë vështirësi të trashëgojë sidoqoftë disa gjurmë të vjetërsisë vet. Fondi Shqiptar-Amerikan i Zhvillimit do të investojë 4 milion euro, ndërsa qeveria shqiptare 7 milion. Dhe e gjithë zona do t'i nënshtrohet një ndërhyrje të thellë, që përfshin përveç rehabilitimit të ndërtesave, edhe ndërhyrjet në rrjetin elektrik, si dhe në rrjetin e ujësjelljes kanalizimeve. Një tjetër arsye për të qenë krenar për Vlorën. Shqipëria rrezikohet nga plakja e popullsisë. Sipas Instat, tremujori i dytë i këtij viti shënoi një rënje të lindjeve me 15% krahasuar me 2016-ën. Shkaqet kryesore janë emigrimi të rive dhe pasiguria për të gjetur një vend pune.
Vogëlushe që shihni ka disa ditë që ka ardhur në jetë. Ajo ka një motor 7 vjeçe që e pret në shtëpi. Të voglat nuk mund të kenë një motor apo vëlla tjetër. Kjo sepse nëna e tyre, Adelina Bregu, thotë se 2 fëmijë mjaftojnë. Për mua, domethënë 2 janë fëmijët ideal në këtë kohë të sotme, sepse fëmijët duan kushtet, duan të shkollosh, kohët e sotme duan kushtet, domethënë, dhe mendoj që për familjen time 2 fëmijë janë të mjaftueshëm. Nuk kam ndërmend për një të tretë. Si çdo prind që kërkon më shumë për fëmijën e vet, mendoj se unë 2 i përbëlloj shumë mirë, domethënë. Ishin të gjithë njësoj dikur, e kupton, kurse tani domethënë ka diferencime mes familjeve dhe fëmijët shikojnë të tjerë, domethënë, prandaj jam me këtë mendimin që domethënë duhet ta logjikosh për një fëmijë. Ginekologu në maternitetin Koço Glozheni, Ariana Likaj, na tregon se pas viteve 90, numri i lindjeve ka ardhur duke ulur, çka po sjell edhe plakjen e popullsisë. Progresivisht, me ardhjen e viteve, kurba ka ardhur në mënyrë progresive duke rënë. Dhe sot i jemi në shifra relativisht të ulta për popullatën shqiptare që konsiderohet një popullat me moshë mesatare të redhë dhe që do duhet të kishte një numër më të lartë lindjeje. Që nga 2014 ka filluar progresivisht jo në mënyra shumë të ndjeshme, por një rënje e numrit të lindjeve që llogaritet me të dhjetat, por pavarësisht kësaj është rënje. Alika i shpjegon se është rritur mosha mesatare e lindjeve tek gratë. Dikur kemi pas lindje në mosha të reja, pra shumica e lindjeve ishin përpara 25 vjeçve. Ndërkohë, në vite, duke progreduar nga 90-ta deri sot, mosha është rrit dhe mosha mesatare sot duhet të duhatet midis 30-31 vjeçve e lindjes parë gjithmonë. Dhe madje ka shumë gra që sot lindin mbas 35 vjeçve, mbasi kanë mbaruar aktivitetin e tyre në karrierë, janë stabilizuar dhe fillojnë të mendojnë për të siguruar pastaj edhe pasardhësit e tyre. Kohët e fundit Instat publikoi raportin për 3 mujorin e 2 të vitit 2017 dhe në krahasim me 2016 kemi një rënje të lindjeve me 15%. Numri jonë, dhe prandaj dhe ne alarmohemi, është i tillë që nuk është se ka rënje, por stagnacioni. Do duhet progresivisht, siç ka ndodhur mbas 90-s, që nga njëri vit në tjetrin ne shtonim numrin e lindjeve. Nuk rinim në stagnacion. Stagnacioni është shenjë alarmi për të gjithë popullatën dhe në radhë parë për ne si mjek që do duhet detyrimisht të shtojmë popullatën për të vazhduar të mbajmë ritmet të reja të popullsisë. Jo popullsi që vjen duke u plakur siç po ndodh me ne. Sociologët mendojnë se shkaqet e uljes së numrit të lindjeve janë emigrimi i moshës së re jashtë vendit, varfëria dhe pasiguria për një vend pune. Kryetari i Bashkisë të Tiranës, Derion Veliaj, është bërë pjesë e aktivitetit TEDx që zhvillohet në Prishtinë. Ai ka treguar përvojën e tij me projektet që i ndryshuan pamjet kryeqytetit shqiptar. Kultura dhe traditat turke prezantohen në kryeqytetin shqiptar. Artizanët, por edhe prodhuesit e ëmbëlsirave kanë prezantuar produktet e tyre në pedonale në qendër të Tiranës. Pedonale e kryeqytetit mund të quhet padyshim rrugica e teatrove, por këtë javë ajo është mikpritësia e kulturës turke. Ramizi është vetëm një nga artistët që ka mbërritur në Tiranë për të na rrëfyer pasionin dhe punën e tij me qelqen. Është me origjinë shqiptare, por jetën e ka ndërtuar në Turqi. Nuk nguron të krijojë në stendën e vendosur në pedonale dhe për publikun që dëshiron diçka të personalizuar. Eski nesil sanata daha çok değerli. Kam shumë vite që e ushtroj këtë zanat. Tani kam dalë në pension, por e dua kaq shumë punën me qelqin, sa nuk kam hequr dorë. Tani jam mësues për përpunimin e xhamit të qelqit, por pa hequr dorë nga të krijuarit. Jam i lumtur që jam këtu në tokën e të parëve të mi dhe gëzohem pa mas që njerëzit e vlerësojnë punën time. Por për te interesit e punës, ky për mua është një pasion i madh, diçka që ma bën jetën më të bukur. Kemi themeluar një shkollë arti, e kjo akademi përfshin edhe përpunimin e xhamit. Menduam që në Tiranë të sjellim punime të vogla që mund t'i realizojmë edhe në stend, por kemi krijuar edhe vepra të mëdha. E rëndësishme ishte që të prezantonim këtë kulturë që unë dhe profesor Ramizi e ushtrojmë prej vitesh. Në pedonale nuk gjejmë vetëm artizan, por edhe sportistë që për te ushtrimit të garave e duan traditën.
Mund të duket e çuditshme për një të ri të ushtrojë një sport të tillë, por mua më ka pëlqyer që në vogëlit të jem një shijetar. Tek ne në Turqi ky nuk është vetëm një sport, por një traditë që ruhet brez pas brezi. Nuk mungojnë në këtë panajir të kulturës turke edhe kostumet apo element të tjerë tradicional. Vim nga një zonë e Turqisë ku kushtohet vëmendje të veçantë kostumeve popullore, këpucëve dhe elementeve të traditës, por edhe ëmbëlsirave mjaft të veçanta. Çdo stend ka një ëmbëlsirë për vizitorët. Ata kujdesen që edhe ato t'i ofrojnë në tabaka apo kuti të realizuara me dorë apo në mënyrë artizane. Rama kërkon angazhim maksimal nga ministrat për të çelur negociatat të rilindin policinë gati të nisë operacioni kombëtar kundër rrjeteve të krimit. Pas tragjedisë ku humbën jetën 3 persona, shkëmbit të tjerë rrezikojnë të shkëputen në Torovic, banorët kërkojnë ndihmë, jetojmë me rrezikun mbi kokë. Ekspertët e huaj të sigurisë japin alarmin, Shqipëria e kërcënuar nga krimi kibernetik për shkak të mungesës së ligjeve, rrezik për qytetarët dhe institucionet. Atentat mafioz në një klub natë në Athinë, ekzekutohet pronari shqiptar i lokalit, 3 të plagosur, policia e tonë në pistën e larjes së hesapeve mes bandave. Plani detajuar masash për sfidën Shqipëri-Itali në Loro Poriçi, policia antiterrori e shërbimi informativ në gatishmëri, kontrolle të rrepta në pikat kufitare. Përfunduam këtu shikues të nderuar, por për më shumë informacion në çdo moment të ditës ju gjeni duke klikuar në faqen e internetit vizion+.tv. Ndajemi këtu së bashku. Faleminderit.